Në skenën e teatrit Skamba është ngjitur shfaqja teatrale Nuk doja të vdisja e Virgjër. Shfaqja trajton zbulimin e seksualitetit, marrëdhëniet intime dhe gruan, brenda një gruaje me aftësi të kufizuar. Interpretuar me mjeshtëri nga Ina Gjonçi, me regji të Gjergji Mena, ideuar nga Suela Lala dhe Anisa Seferaj, shfaqja kudo që është realizuar është pritur me emocione. Kjo monodram synon të jetë një rrëfim i kthjellët, i thjesht, pa klithma, që hedh dritë më shumë mbi ngjashmëritë sesa mbi dallimet, më shumë mbi emëruesin e përbashkët që është njeriu dhe ndjesitë e tij që nuk kanë kufizim. Duke që monodram ka shumë nevojë për atë personin që është jashtë dhe që është tërkohë me ty dhe të mban dorën edhe të ndjek. Ne kemi fiksu një marrëdhënie si shfaqja me ulje ngritje, ku bërtasim në kuptimin e profesional të fjalës, pavarësisht se jemi miq kursi dhe njihemi. Dhe është një marrëdhënie këtë, domethënë nuk e ndjej veten as me aktorët e tjerë, të cilët janë, megjithëse nuk njiheshim me ta, ka qenë fillim një gjë e çuditshme, por tani ndjej pjesë të gjës edhe ndihemi me kohën, është vërtet që është krijuar një ansambël ku ndihemi që të gjithë pjesë e një gjëje, kështu që nuk e ndjej veten, të jemi sinqert, vetëm apo jemi të gjithë bashkë, domethënë. Të ndihem shumë kënaqur për këtë. Ishim sot në Elbasan, ku pritja e publikut ishte shumë e mirë, jemi shumë të kënaqur, nuk ka gjë më të mirë dhe më të bukur për artistët kur ti shikon publikun që fshilotë dhe është emocionuar nga shfaqja. Pastaj do të jemi në Durrës në datën 11 tetor, më pas jemi në Shkodër dhe do ta mbyllim me Burrelin, ku do të jetë që është vendi i lindjes së Suelës, ideatores dhe presidentes, le të themi, të fundacionit së bashku. Neve si aktor na ka rënë në rasti që të luajmë paktën dhe me moshën relative të re që jemi, kemi luajtur figura të dramaturgjisë botërore, por kjo ishte vërtet diçka specifike që neve domethënë na ka bërë shumë mirë për të njohur dhe një botë tjetër për ta studiuar së brendshmi botën e kësaj kategorie njerëzish të cilët domethënë ne kemi ngelur të surprizuar nga Suela, nga predispozita e saj, nga dëshira, nga dashuria e saj për teatrin dhe për ta sjellë dhe për të sjellë mesazhet nëpërmjet skenës teatrore dhe në mënyrë të ngritur artistikisht. Larg patetizmit, pjesa e pasur me humor dhe autoironi, shfaqja synon të sjellë në vëmendje të drejtat e personave me aftësi të kufizuar në një kënd vështrim ndryshe nga ajo që ne kemi hasur çdo ditë. Kjo shfaqje është një përpjekje për të hapur diskutime dhe më shumë shpresë, gjithashtu mendjet tona, në lidhje me temën tabu të seksualitetit dhe marrëdhënieve intime të personave me aftësi të kufizuar.